Shikues e televizionit Scan, përshëndetje, unë jam Elisabeta Dosku dhe ja tek ritakohemi sërish këtë të premte për të diskutuar për aktualitetin ekonomik të javës. Bashkë me kolegun Bardi Sejdara, si redaktor përgjegjës për ekonominë në Radio Televizionin Publik Shqiptar, do të japim zë dhe do të diskutojmë në detaj çdo zhvillim të rëndësishëm ekonomik që ka ndodhur gjatë kësaj jave. Bardi, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, gëzohem që u ritakuam. Do ta nisim me një temë shumë të nxehtë. Na prek të gjithëve, prek dhe ata që sapo lindin më tej. Reformën në pensione, por më parë do ndjekim një insert dhe rikthehemi ta diskutojmë. Dakor. Së shpejti do të aplikohet një skemë re për pensionet, por edhe për mbrojtjen sociale në tërësi. Duke qenë se reforma e bërë në vitin 2014 e ka mbyllur ciklin e saj dhe nuk ka adresuar siç duhet problematikat, Banka Botërore dhe Qeveria Shqiptare po bëhen gati të vënë në jetë një reformë të re, e cila synon të ketë më shumë qëndrueshmëri dhe të sjellë të ardhura më të larta për pensionistët. Po vlerësojmë një model që ndihmon në qëndrueshmërinë afatgjatë të skemës së pensioneve. Për këtë bazohemi dhe në eksperiencën ndërkombëtare. Ka katër fusha kryesore që po vlerësojmë kur bëhet fjalë për reformën e pensione, të cilat janë mbulimi në terma kontributore, mjaftueshmëria e sistemeve në raport me pagat, por shihet edhe qëndrueshmëria fiskale e sistemit. Rekomandimet mbi të cilat punojmë duhet të gjejnë atë drejtpeshimi midis këtyre objektivave të ndryshëm që ka skema e pensioneve dhe në kontekstin e Shqipërisë lidhet dhe me sfidat e tregut të punës, moshimi dhe migracioni. Gjithashtu është e rëndësishme se çfarë roli luan skema e pensioneve brenda sistemit të mbrojtjes sociale. Nga ana tjetër, Banka Botërore evidenton si problematik faktin që rritja e pagës reale nuk ndiqet nga rritja e produktivitetit. Në Shqipëri rezulton që ka një diskrepancë të lartë midis rritjes pagës reale dhe produktivitetit. Është një sfidë për qeveritë në vendet tona që të mbajnë dhe të tërheqin staf të kualifikuar dhe të aftë të punës. Dhe për këtë benefitet dhe pagat duhet të jenë konkurruese. Në këndvështrimin ton, do ishte mirë që në drejtim të nxitjes së produktivitetit, rritja e pagave të kishte dhe elemente të performancës, pra të ishte më shumë e bazuar në produktivitet. Por që gjithsesi, kjo është një sfidë që me të cilat vendet tona janë përballur, pra mbajtja e një force të kualifikuar, sidomos në sektorin publik. Sa i takon lehtësive që po ndërmerë Ministria e Financave, lidhur me tatimin mbi pagat e larta, Banka Botërore sugjeron që politikat fiskale të udhëhiqen drejt rritjes së të ardhurave. Të ndalemi tek reforma e pensioneve. Me sa duket, reformës o miratuar në 2014 i ka kaluar cikli. Dhe duke qënë se nuk ka funksionuar, le ta themi që nuk ka funksionuar, qëfar duhet të ndryshojmë tani, Bardhi? Banka Botërore është treguar shumë e moderuar në ato që ka thënë. Edhe unë ndoqa me vëmendje, sepse me thënë drejten, duke qënë institucioni që gjithmonë ka marë përsi për asistencën për artimin e strategjive dhe tila, si që është edhe pjesa që lidhet me pensionen, mos pari prisja e një gjë tjetër nga Banka Botërore dhe nga ekspertët e saj. Prisja që të bënin një analizë qoftë edhe të shkurtër se çka ndodhur që nga 2015 deri sot, duke qenë se ishin nismëtar të një reforme në pensione që ju e dini në 2014 2015 ne bëm mjaft debat për atë reformë. Së dyti, të gjithë elementet që kanë të bëjnë me reformën në fakt ka qenë nismë e qeverisë shqiptare që në 2013. Qeveria gjatë gjithë kohës të gjitha qeveritë që nga 2013 kanë tentuar dhe kanë kërkuar që të realizonin pikërisht një reformë. Dhe kjo ka qenë e dukshme në deklarimet politike, qoftë të kryeministrit, qoftë edhe të varësve të tij apo të ekspertëve, që në të gjitha rastet kërkonin një reformë në pensione. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Skema shqiptare e pensioneve është një skemë tërësisht deficitare. Asnjë nuk ka arritur që të plotësoj atë raport që është raporti më kryesor që lidhet me sigurimin e tyrave fiskale, po them tani, në përmjet agendit fiskal që janë drejtori për gjithë smetatime dhe që kalojnë të institutit sigurën shëgjërore. Ne paguajmë shumë atë konsiderushme nga bugjeti shtetit për të kompensuar diferencën, sepse ne nuk mundet sigurojmë do të nga 1.1 kontribus të përfitoj një pensionist. Nuk arin do të skema, këshu që ajo subvencionohet. Ndryshimet që më bërë në vidin 2014 dhe që në fuqin në 2015, tentuan pikërisht që
mos pari të luftonin informalitetin në sektorin e pagave, dhe ju e dini që edhe sot që flasim gjithë ditën ne kemi vazhdojmë të kemi informalitet. Pavarësisht reformave që janë ndërmarrë. Pavarësisht reformave, pavarësisht këmbgulljes së autoriteteve, ne vazhdojmë ta kemi mos deklarimin, nën deklarimin e pagave një element të dukshëm në të gjithë sektorët papreshti, pavarësisht përmirësimeve që me drejt duhen përmendur. Së dyti, ne duhet të zgjidhim një problem të madh që lidhet me burimet njerëzore që duhen të sigurojnë pikërisht këtë defekt të madh që ka drejtori përgjithshme të hatimeve. Pra, çfarë duhet kërkojmë, çfarë mundësi e kemi dhe çfarë duhet kërkojë vetë qeveria shqiptare që të gjithë ata që punojnë të deklarojnë me pagë reale dhe të paguajnë detyrimet sipas pagës reale. Nëse ne vërtet e kemi shumë të lartë 29.6 pjesën e detyrimeve fiskale, pra sigurime shoqërore plus sigurime shëndetësore, dhe këtu do të ndryrë, mos është më mirë që të bëhet skemë maqedonisë apo një skemë tjetër, serbisë kështu me radhë, pra, që njerëzit të mos... bazën e taksa paguese. Baza patjetër, po edhe niveli i lartë i taksimit, mbase është një dukuri, një element që ne kemi parë në biznes, këtë që nuk e paguajmë për shkak se është niveli shumë i lartë. E dekurajon individin që të paguajë. Dekurajohet gjithmonë që të paguajë. Atëherë duhet ndryrë me një politikë të tillë që të zgjerosh bazën duke ulur nivelin e taksimit. Është një mundësi e mirë dhe është provuar në disa raste. U provua për shembull për një element që ka debat sot e gjithë ditën, siç është dividendi. Dividendi në nivelin më të lartë u paguaj, u bë dividendi 8% dhe u rritën brenda një viti 70 milion euro të ardhur që vinin nga dividendi. Sigurisht unë jam dakord me këtë politikë sepse ka probleme të tjera që lidhen me konkurrshmërinë. Por në skemën e pensioneve ne jemi detyruar që të kemi një ndryrje të shpejtë dhe të mëngjeshme. Tani debati që bën Banka Botërore dhe ekspertët e saj është debat i vështirë për ta kuptuar që duhet të rrisni pagat, por nga ana tjetër ju nuk mund të rrisni pagat nëse nuk rrisni produktivitetin. Dhe mendojeni tani që ne rritëm pagën minimale nga 32 në 40.000 lekë. Ishte planifikuar që këtë vit paga minimale të ishte 45.000 lekë, e anulloi qeveria. Është planifikuar që vitin tjetër paga minimale të ishte 60.000 lekë, e ka anulluar prapë qeveria. Dhe arsyet janë të shumta, nuk duhet të bëj këtë analizë. Pikërisht ky ishte elementi që shtonte të ardhurat që vinin Institutit Sigurimi Shoqërore, gjë që do mungojnë edhe këtë vit dhe vitin tjetër. Ka një element tjetër që është i dukshëm, ai pjesë e suficitit që e diskutojmë për skemat e pensioneve që për çudin tim e kam thënë në studio. Nuk kaluan tek pjesa e rritjes së pensioneve apo e përfitimit të pensionistëve, por kaluan te investime. Kam një tabel që lidhet me vitin 2014 deri në 2022 dhe ka të bëjë me ecurinë e pensioneve. 460.736 pensionist në vitin 2014 kur u bë skema. Dhe 590.000 janë të pjesa që u them në vitin 2022. Sigurisht sot janë shumë më shumë, kanë shuar 617.000. Problemi është midis e surisë pensioneve të pjeshme dhe totalit pensioneve të pleqërisë në këto vite ka një disproporcion shumë të madh. Kanë qenë 128.000 që kanë pasur pensione të pjeshme në vitin e hershëm 2014. Për shkak të informalitetit. Janë 293 që kanë sot pensione të pjeshme, pikërisht edhe për shkak po edhe të mënyrës si kemi vitet kontributive, sepse ne kemi në Shqipëri dhe kështu e ka dhe shumica e botës, 15 vite e një ditë ju merrni pension. Nëse si keni këto nuk merrni dot. Dhe pjesa tjetër është meritjen e moshës pensionit, 65 vjeç që të marrësh pensionin plot. Kemi tani kategoritë e njerëzve që nuk i plotësojnë këto kritere dhe kjo është arsyeja që kemi nivel të tillë të pjesëm. Kështu që skema është një tërësi elementësh dhe faktorësh që duhen analizuar moment pas momenti dhe hapësirë pas hapësire që të shohësh që mos bësh një strategji prapsi ajo 2014 dhe të thua që nuk siguruam dot numrin e kontributuesve apo vitet kontributive dhe pastaj prapë në vitin 10 vite më pas për shembull të thua që shikoj ka të shtuar skemën pensionale. Unë kam parasysh një studim që ka bërë Banka Botërore që nuk e ka deklaruar edhe në konferencën që kemi qenë bashkë, në të cilën thuhet që në vitin 2030 pensioni që do t'i afrohet nga kjo skemë atyre që dalin pensionat këtë vit nuk mund të jetë më shumë se 70.000 lekë të vjetra. Flasim për pensionin maksimal. Gjithmonë për pensionin maksimal dhe gjithmonë për atë pension i cili vjen nga skema e detyrueshme sigurimi shoqërore shëndetësore, pra vetëm për sigurimin shoqëror. Kështu që unë gjykoj që vetëm që është emergjente, po duhen dhe aktorë dhe faktorë të tjerë që të merren me këtë skemë, të përmirësojnë këtë skemë, ta nisin që nga mungesa e tyrave fiskale që vijnë për shkak të mos deklarimit, të nën deklarimit të pagave, të vazhdojnë me elemente të tjera siç e thash që mund të jetë një hapësirë e mundshme, ulja e tavanit taksimet për sigurimin shoqërore, për të krijuar dhe zgjerimin e bazës, por edhe për të bërë të ndërgjeshëm njerëzit që në fund të fundit duhet të paguajnë, sepse është pensioni i tyre. Mos flas pastaj për dy kolonat e tjera, po dy elementet e tjera që lidhen me pensionin, po janë diskutuar dhe në reformë kanë qenë pensioni suplementar, pensioni shtesë, detyrimi që kem 4 apo 6 kompani që janë bërë tani që ti mund të paguash sot një shumë dhe gjatë gjithë kohës me një element shumë të veçantë fillon me 5.000 lekë, po them dhe shkon deri në
480.000 lek, po them tani të reja, të vitit 2024, të cilat kanë dhe një favor tjetër, që njerëzit nuk e njohen ose e njohin pak. Nuk taksohesh mbi të ardhurat për pjesën e pensionit që kalon te skemat private të pensioneve. Pra, 4.800.000 lek nga rroga jote një vjeçare, do të taksohen me zero, në momentin që ato deklarohen që janë në një skem private të pensioneve dhe skema të ka plot. Edhe kjo është një element i mirë që njerëzit kur të dalin në pension, koha kur na vi për të dalin në pension, të kemi pikërisht atë që ka shumica e shtetit të botës, po jetëm Kosovën. Pra një skem që është skema publike, dhe një, dy apo tre që janë skemat private të cilat në fund fundit bashkojnë pensionet dhe del si njeri që mund ta jetosh moshën e tretë, mund të mos kesh probleme, mund të mos mbiesh. Të kesh një pension të njëjtë. Të kesh pension të njëjtë. Ajo që ka ndodhur është që pensioni mesatar ndër vite, gjatë implementimit të kësaj reforme, nuk është se ka pasur një rritje të ndjeshme. Sot është diku te 17.000 lek në diçka më pak, në muaj. 56 vjet. Po, e rrumbulla kosëm. Pra duket që nuk ka siguruar më shumë dinjitet për pensionistët. Shikojmë që lajmet që ne bëjmë për reformën e pensionet në faqen zyrtare të YouTube të Scan kanë një, le të themi, një interes shumë të lartë. Njerëz pensionist, por edhe të moshave të mesme që duan të dinë se në ç'nivel mund të rriten pensionet e tyre dhe ku mund të shkojnë. Flasim për nivelin mesatar. A është e realizueshme që një i moshuar në Shqipëri të ketë një nivel mesatar pensionit të paktën sa paga minimale në shkallë vendi? Është e detyrueshme, Elisabeta. Ne kemi ligj që thotë që qeverit duhet miratojnë minimumin jetik dhe pensionit duhet jetë barabar ose më i lartë se minimumi jetik. Ne nuk kemi minimumin jetik. Duhet që nga 70 vjetë që kemi patur, 70% që kemi patur, 70% të ardhurave ka qenë para 90-s, duhet të ishin të nevojshme për të siguruar jetën. Sot e kemi më pak se 40, poshtë 40-s, madje 35. Pra, ne nuk mundet sot të shqesharak pensioni me të drejtën, pavarësisht nga mënyra se si ne shprehemi dhe nga mënyra se si i komentojmë gjallë. Ju me të drejtë përmendët ndjekin që i bëjnë edhe në televizionin tuaj, po në përgjithësi në media dhe në rrjetet sociale. Unë kam patur në studio Astrid Adon, shefin e IZSH-s, dhe kam krahasuar praninë e tij në studio, bëjë fjalë për pensionet suplementare, pensionet private, apo dhe veçanërisht marrëveshjet për pensionet me shtetet ku janë emigrantët shqiptarë, dhe po ju them pa asnjë mendyshje, ka qenë emisioni që kishte shikueshmërinë më të lartë. Kam patur interes. Kam patur telefonata nga Michigani, zotëri, përshëndetje, po ju ndjek, kam qenë në Shqipëri i punësuar, tani jam këtu, sa vite më duan që të bëjë tjerë. Pra, ka shumë çështje dhe për pensionet mund të bëhen 10 emisione. Ajo që është denigruese. A është arritshme? Ajo që është nuk mund të jetë arritshme. Pra, ne nuk mund të kemi një pension. Nuk mund ta kemi, sepse deri në kufirin e pagës minimale. Sepse nuk e kemi dot buxhetin. As me këtë reformën e re që po ndërmerr Banka Botërore. Absolutisht, as me këtë, sepse unë thashë që nëse do të taksojmë ata që marrin paga me pagat e gënjeshtër, të reme që deklarojnë, ne nuk arrim do të sigurojmë. Pra, duhet kemi deklarim real të pagës. Duhet kemi deklarim real të pagës një. Duhet kemi pikërisht atë pozicionin që u thash që duhet të shikojmë sistemin e taksimit që lidhet pikërisht me lehtësitë që mund t'i afrohen një të punësuari në qytet dhe në fshat, se ne kemi prishur skemën edhe në fshat, kemi historira të çuditshme me skemën e pensioneve, po s'po yte këto sepse duan një analizë më vete. Po ne nuk arrim dot që duke taksuar me këtë nivel taksimi dhe duke patur parasysh rritjen e tmerrshme, po them tani, sepse është jetësore, nga 20 deri 25 deri 27.500 sa kemi padur këtë vit, numrit pensionista që duhet përfitojnë nga skeme pensionit. Kësaj rritje duhet i përgjigjet detyrimisht jo vetëm deklarimi real i pagave, po dhe buxheti i shtetit për të siguruar këtë pension që kemi, këtë pensionin që thoni ju mesatar. Dhe ai pension s'del për asgjë, po gjithsesi të paktën ne duhet të mendojmë që ndryshe se tani sigurisht. Po le ta kemi saç është paga minimale. Minimal, po. Le ta kemi saç mund të kemi minimumin etik, minimalisht arritë, nuk është ndonjë pagë 180-186 lekë ka qenë studimi i fundit me 2 vjet apo flas që e siguronte pagën minimale nga dy agjenci, qoftë nga avokati i shtetit, i cili thoshte që avokati popullit, i cili thoshte që kaq ju dilte studimi që kishin bërë. Ne nuk e kemi këtë 186 minimum. Ne nuk e di kur do ta kemi këtë sepse ju thash që me këtë deklarim paga që kemi, pavarësisht nga rritjet e pasershme të pagës minimale, po dhe të pagat në sektorin publik dhe në sektorin shtetëror, ju e dini që 900 euro që i realizohet brenda 2024-s, në skemën e sigurimit shoqërore, me ritmin e rritjes së numrit pensionistëve dhe veçanërisht me futjen e këtyre kategorive tani që janë një pjesë mbas 90-s që nuk i kanë as vitet vjetërsinë e punës, dalin gjithmonë me pension të pjesëm. Është një tmerr të mendosh se sa veta ka me pension të pjesëm sot, i cili nuk siguron asgjë pensioni pjesëm, nuk mund të mbjetosh.
s'kan ka siguruar disa detaje nga ajo që po diskuton Banka Botërore me qeverinë shqiptare që lidhet me pensionet, që lidhen me moshën e daljes në pension, me sa duket po diskutohet që të rritet sërish mosha e daljes në pension, indeksimi, mënyra se si do të bëhet indeksimi nëse do të jetë në bazë të inflacionit të shportës apo të inflacionit të përgjithshëm të ekonomisë, por të pensionistëve rezident ose jo rezident, pra do të merren parasysh disa detaje. Edhe me gjithë këto detaje, ju thatë që nëse nuk luftojmë problemin që lidhet me deklarimin e pagave dhe zgjerimin e bazës së taksa paguzve, nuk e arrim dot këtë objektiv. Rritja e moshës është një standard që e kemi nisur në 2015, ndër ju e dini që veçanërisht zonjave dhe grave ju rritet çdo 2 muaj mosha e pensionit. Në vitin 2030 fillon të rritja deri në 2056 ndë e meshkujve, e burrave. Dhe në përgjithësi ne do shkojmë tek ai standard që ka Bashkimi Evropian. Standardi që shajm sot që është standardi i Francës, që shkon deri në 75 vjet i punësuar, por duhem parë disa specifika që janë të rësi shqiptare. Duhet parë cila është kategoria e njerëzve që kontribuojnë. Unë prapë kam një shpëndarje të punësuarve kontribus, një tabel, që lidhet me kontribusin dhe pak si pas intervalit pagës mesatare mujore bruto. Dhe po ta shikoni për shumë, deri në pagën minimale, 26.5% për vitin 2023-2024 që paguen. Po të vazhdojsh prap të shohësh se si lëvizin, si pas nivellit pagës. Shiko, paga mbi 120.000 lek, 1.200.000, 10.7% 2024. Numër më i ulët në 2022-shin, që ka marrë këto 4 vite. Po të nisim nga kjo të dalim pikërisht ai element që çfarë do reforme që ndërmerret, çfarë do dëshire që të ketë edhe institucionet ndërkombëtare që mbikëqyrin Shqipërinë, qoftë Banka Botërore, qoftë institucionet e tjera, nuk arrim dot të sigurojmë një raport që është raport ekskluziv për që lidhet me pensionet, që është kontribus përfitues. Nëse do të vazhdojmë ta mbajmë që 1.1 njerëz të punësuar duhet të mbajnë me bukë një pensionist, nuk do arrim dot të ja dalim. Nuk ja dalim dot për shkak të inflacionit, për shkak të rritjes çmimeve dhe për shkak të asaj që i ndot lekut shqiptar në vite. Të shohim dhe shpresojmë që mos bëhen më eksperimente me qytetarët shqiptar dhe të arrijë që të kenë një pension. Kjo është më vlefshme në fakt, kjo është më e rëndësishme. Megjithatë do të ndjekim një insert sa i takon sërish, do mbetemi në fushën e pensioneve dhe e diskutojmë më pas në studio. Në mbledhjen e radhës, Këshilli i Ministrave ka propozuar projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë në fushën e sigurimeve shoqërore. Kërkesa për ratifikim vjen pas 2 muajsh nga marrëveshja nënshkruar midis ministrit të jashtëm italian Antonio Tajani dhe ministrit shqiptar për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani për njohjen reciproke të kontributeve. Kjo marrëveshje parashikon mbulimin e pensioneve të pleqërisë, sigurimet për përfitimet nga sëmundjet dhe papunësin për shqiptarët që jetojnë në Itali dhe për shtetasit italian që jetojnë e punojnë në Shqipëri dhe derdhin kontributet e tyre këtu. Janë rreth 500.000 qytetarë shqiptar emigrant që jetojnë dhe punojnë në shtetin fqinj, që pritet të përfitojnë nga njohja sistemit të pensioneve mes dy shteteve. Për përfitimin e pensionit në Shqipëri duhen dy kritere, 15 vite punë dhe mosha mbi 65 vjeç. Ndërsa për marrjen e pensionit në Itali duhen 20 vite punë dhe mosha mbi 67 vjeç. Marrëveshja synon bashkimin e viteve të punës që emigranti ka pasur në Shqipëri dhe ato kur filloi të punojë në Itali. Një emigrant që ka 10 vite pune në Itali dhe 15 vite pune në Shqipëri do të përfitojë pension në të dyja vendet për aq vite sa ka kontribuar. Në rastet kur nuk plotësohet pragu kontributiv në njërin shtet, qytetarët do të përfitojnë vetëm pensionin në atë shtet ku plotësojnë kriterin apo kushtin e vjetërsisë në punë. Marrëveshja nuk ka efekt prapavepërues. Kjo nuk kupton ata të cilët janë aktualisht në pension nuk do të përfitojnë nga skema. Pas miratimit nga Kuvendi i Shqipërisë, marrëveshja duhet të kalojë për miratim edhe në Parlamentin italian, përkatësisht në Senat dhe në dhomën e deputetëve. Një marrëveshje shumë rëndësishme në fushën e pensioneve me Italinë. U desh shumë vite që të le të themi të firmosej dhe tani është në fazën përfundimtare. Kush përfiton bardhi? Çfarë do të na sjellë kjo marrëveshje? Kemë bërë shumë kronika për këtë marrëveshje deri te protestat që njerëzit tanë të punësuar në Itali erdhan bën para ambasadës italiane dhe dashamirësia e ambasadorit të kohës në atë kohë bëri që të stimulojë shumë shpejtësia me cilën duhet miratonin. Po edhe kryeministja ka këmbgulur edhe Giorgia Meloni në Itali këmbgulën dhe në fund fare ky është një produkt shumë i mirë. Është një produkt në cilën përfitojnë të dy palët, edhe
italianët që punojnë në Shqipëri dhe që janë shumë, sidomos shqiptarët që janë në Itali. Ajo që është e rëndësishme dhe që me drejt me shumë saksi kronika juaj e bëri të qartë është bashkimi viteve për të fituar profesionin. Deri para kësaj marrëveshje, ju mund të kishit vite pune në Shqipëri, vite pune në Itali, por nuk përfitoni pension as në Itali, as në Shqipëri. Bashkimi i periudhave kontributive, se flas gjithmonë për jo vite punë sa ajo ose vite sa ke jetuar në Itali, po sa ke kontribuar në Shqipëri dhe sa ke kontribuar në Itali, është pikërisht rezultat i këtyre negociatave dhe i kësaj marrëveshje që standarde. Gjykoj dhe shpresoj shumë që një marrëveshje e tillë të bëhet sidomos me Greqinë. Shpresoj. Kanë përfunduar bisedimet teknike. Për dijenin tuaj dhe për informacion për televizionin tuaj, po them që pak ditë më parë përfundoi edhe negociata teknike me Serbinë dhe në Serbi kemi një numër një kontingjent konsiderueshëm të shqiptarëve, përfshi dhe ata shqiptarë që kanë marrë pasaporta shqiptare që mund të jenë nga Kosova. Javën që vjen drejtori i përgjithshëm i Institutit Sigurisë Shoqërore nuk do të jetë në Shqipëri për një tre javë, sepse do të vazhdojë të negociojë me disa shtete të tjera, përfshirë Polonin, Slovenin, por i them unë këtu i kam sakta se janë publike këto dhe ata që më dëgjojnë mbajnë shënim. Pra do ketë negociata, do vazhdojë negociata teknike me shtete të tilla siç është Polonia, Slovenia, siç është edhe Serbia që u tash që u zhvillua në Tiranë, po dhe disa shtete të tjera me qëllim që të kompletohet e gjithë ajo strategji që ka Instituti i Sigurisë Shoqërore për të siguruar pensione si pas kësaj marveshje për dy palët, pra për shqiptarët që punojnë në këto vënde, po dhe për tuaj nga këto vënde që përmënde që punojnë në Shqipëri për arsye më të ndryshme. Gjykoj që është zgjidhja më e mirë, gjykoj që është arritja më e madhe e këtyre negociatave, vlerësoj jashtëzakonisht shumë, pavarësisht që dikush edhe nuk e ka idenë se si negociohet, po vlerësoj negociatorë shqiptarë që kanë qenë të përpikt, të papar dhe nuk e bëjun këtë vlerësim, po kam dhënë në re për shembull vlerësimin që kanë bërë ekspertët grek në takimet dy palçe, apo dhe ekspertët më fundi të Serbisë, që vlerësonin skemën e pensioneve si një skemë jashtëzakonisht moderne. Pavarësisht që ne që jemi këtu, na duket sikur çfarë po bëjmë, po mbledhim sa para, po japim sa pensione. Jo, pjesa që është zgjidhur edhe ligjërisht, të paktën me marrëveshjet që janë shkuar dhe kemi 16 marrëveshje e fundit e 17-a, bën që të zgjidhim përfundimisht problemin e të gjithë atyre shqiptarëve që për nevojat të tyre jetësore, për nevojat e familjeve të tyre punojnë dhe jetojnë jashtë. Edhe këta që shkojnë të rinjt, sigurisht nuk ka fuqi prapë vepruese, por të gjithë ata që shkojnë të rinjt, në momentin që realizohet një marrëveshje me shtetet që përmendëm, ata e përfitojnë pikërisht bashkimin e periudhave kontributive për të marrë një pension të cilin ju keni patur një emision në një nga hapësirat tuaja në televizion, dhe unë duhet ta shpjegoj këtë që nuk është detyrimi ligjor që ai që punon në Itali të vijë ta marrë pensionin këtu. Ligji e zgjidh që mund ta marrë kudo që të jetë, në çdo shtet mjafton që ta aplikosh, dhe madje ne kemi edhe këtë bukurinë e madhe të Albanisë që 1267, nëse s'i arritur akoma, shërbime afrohen nëpërmjet modelit online dhe mund ta bëj kushdo në Itali, në Serbi tani së fundi apo kudo tjetër, të bëj mënyrën aplikimi dhe të shkojë pensioni aty ku është, në atë vend që është. Sigurisht do të shkojë me lekë shqiptare, ose do t'i vi këti tjetrit me euro nëse është një vend, sepse pagesa është si pastarda, shumë saktë. Mirë, shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi me taksën e pronës.